Te unë është faje, se unë s'di, o vlla, s'di që. Jam kujdes, mos hini me një lidhje me qitë vajzën, se s'ka kale gati qika. Unë du katunare. Pse don kat? A mendon që djem të qytetit me të katunit kanë dallime? Jo, po pa e pas Fergusonin IMT 539 nuk muj. Kush kullet në shtëpi tane? Baba. A ka ndonjë problem që ke bo dhe babit ka bërtit ty? Paj. Po. Po cili është problemi që ke bo ma shumë të që babit ka bërtit edhe për marrë shembull këtë shtëpia jote u dal kontra mendimit babit ndoshta? Jo, ashtu, asi probleme s'kena në familje, tam jena këtë, okej, do më thonë, kullet baba, shkojna si pas, Do më thonë fjala e tina është amen. Si pas traditës, tradita shqiptare. A mendon që vajzat duhet me ditë për me gatu edhe me qitë flia? Psa s'din t'ja? Jo, për shembull nasha që s'di. Di s'di me qitë. Ja, në me qitë fli? Po. A i ka pëlqy për shembull babit ton kur e ke qitë flin? Po, i kam qitë dy për mi herë. Dy për një herë. Po. Cili është ushqimi më i preferuar që babit ton i pëlqen? Pse kitë punat e babi, sepse më Që marrë. mamit, pra, cili ushqim i pëlqen mamit? Po tash mami s'thot keq, për marrë shembull, s'është. Babit pitja me djath. Po, edhe orizin që marroj. A, në shkollë a je shku, tash a e ke përfundu për marrë shembull edhe shkollë? Po, jam të studiu vitin e parë ekonomi. Je shku në drejtime që të ka pëlqy ty apo për hatër të prindve tu? Në dy anët, më ka pëlqy edhe mu, po edhe prindve. Çfarë drejtime pa? Ekonomi, ekonomiksin, po. A tenton me himi një punë që je këtij lloj drejtimi? Se kam problem, kam qef me punu. Po. Tash për momentin a je tu punu disa? Jo, për momentin jo. Punë të me dashni që e ki si një qike re. Mirë. Single. Single, a? A ka pas raste që mami... A ka pas raste që mami ka ditë për një djalë që folte? O, s'kam qef. S'kam fol, më rënë, s'di, më rënë. Do më thonë qika e vetme je, që s'ke fol me asë një djala? Jo, po është puna që nuk është bre sistemi, dyshysh. Në lidhën që ta shumë në sot di qa e thanë. Ka ta shumë u përgjigj, që? Po jo, se është puna që në momentin kur unë e vendosi, a din, unë jam e sigurt, kanë me ditë. Kështu që unë në momentin që nuk nina e sigurt me një djalë, nuk muj me bo, me vazhdu me çato, apo kupton? A mendon që je xheloze në marrëdhënie me një lidhje? Jo. Nuk je xheloze hiç. Do të thonë këtë kontakte që i ke pas me djem janë Është puna se nuk muj me kon xheloze kur unë e di se qa muj me i siguru partnerit. Nëse unë jam në rregull, e di që partneri jam është i kënaqur me mua, e di që nuk mundet me shku te dikush tjetër kur e din që i ka të gjitha në mua. A ka pas raste që të ka tradhtu partneri jot? Jo. Jo, se s'kam punë me lidhje, nuk më zgatin lidhje, se më hecin lidhje. Pas ke fat, pra. Ku e ki fatin ma të mirë? Una? Kërkon e të valla, pa fat, jo. Pa fat je. Po fatin e mirë ki vetëm në shkollë njerë për momentin, apo? Jo. As në shkollë, do Jo, po bëja gore, okej, le të bo mirë, të vërtet, real. Me dashni, s'është që kom qef me full, për shkak se është punë ma private dhe kisha mojt ma privat, është ma mirë. Edhe është puna që nuk më hec me dashni. Edhe sa i përket punës, mirë më shkon me punë, okej, kom qef me punu. Sa i përket gatimit është në rregull. Sa i përket punës të fakultetit, mirë, nuk është keq. Kaq. Do më thonë që the nuk kam fat me dashni. A mendon se është problemi? Po, këtë e publikojna na. Fati, do më thonë që s'ki fat në dashni, është, po thu që problemi ma shumë është të djemt, se ti e sigurt me ndonjë lidhje që hen. Fati, do më thonë, problemet janë këtë e djemt që s'mundesh mu përshtati me një djalë. Jo. Problemi është se unë nuk jam gati. Çka? Nuk jam gati. Problemi Po, ka te këtë. unë është faje, se unë s'di, o vlla, s'di që. Jam kujdes, mos hini me një lidhje me qitë vajzën, se s'ka kale gati, qika. Unë du katunare. Pse don a mendon që djem të qytetit me të katunit kanë dallime? Jo, po pa e pas Fergusonin IMT 539 nuk muj. Faleminderit shumë.